Atë kemi 5-6.000 që gjenë, të përfshjela 500 gjyrat, që presin gjyrat e gjyrave tyre, një atë zhvillohet për vojnë të reja. Falemderit. A nëse registrus eventore, dhe veç anë ti, sektorit, këtë të përmija dhe qytë shumëvejt ekonomike që kryon një kontinuitet dhe e forcon të qenë. Kini kryesor, qofë se ne arim që të sigurojmë një dinamikë më të shpejtë zhvillimit ekonomik, atëherë ne do të arim që të përballojmë edhe investimet publike që na i bëjnë sektorët ndryshme, të përmirësojmë edhe standardin e arsimit, edhe të shëndetësisë, edhe të kulturës, edhe të sportit, edhe të ambientit. Por në qofë se ne bëjmë vetëm një buxhet konsumusi, cili nuk është buxhet zhvillimor, ashtu si është ky i juni, që parashoj vetëm se si të gjejmë mundësi që të shpenzojmë 1.200.000.000 apo 1.400.000.000 euro gjatë viti, por jo që të investojmë ato para në mirë që njësë të reprodukojnë, të gjenerojnë një bugjet më të fortë dhe më të madhe, atëherë perspektiva edhe stabilitetit bugjetorë dhe zhvillimit ekonomik është e paqartë. Qoftë se ne arrijmë që të sigurojmë një dinamikë më të shpejtë zhvillimit ekonomik, atëherë ne do të arrijmë që të përballojmë edhe investimet publike që na i bëjnë sektorët ndryshme, ta përmirësojmë edhe standardin e arsimit, edhe të shëndetësisë, edhe të kulturës, edhe të sportit, edhe të ambientit. Por në qoftë se ne bëjmë vetëm një buxhet konsumusi, cili nuk është buxhet zhvillimor, ashtu si është ky i juni. Potencialet do të mësohen nga provat të tjera. Sot të rrejë që investorë është një marketing agresiv, një kampanjë agresive që në duke ba vendet e rajonit, veçanti Serbia, veçanti Maqedonia, po deri diku edhe Shqipëria dhe vendet tjera. Por në këtë drejtim, nuk e besoj që meriton të një migrim do të demotivuese ose dhe inkurajuese për investorë të huaj, dhe në zonë fakti që në këtë drejtim e kemi si prioritet që krasë në bështetjes së sektorit privat vendor, ta përmërsëm edhe imajnë të kemi investorë të huaj. Ndosha është po ako duhet qasën të ndryshojnë, po e thënë nga përvoja e kompanive të barë. Nuk duhet në gjithë mund të presin që ka tjerë banë për neve, po që ka ju afrun në edhe aty. Andaj në këtë drejtim dhe se që hapit një perspektive e dhe po e përshkujtoni një atë rëtimin familjën evropiane se ajde po këthejmë të analizohem e Evropën e bashkuar që nga vitin 1950, 53, 57, 58 mos më ndodhë se ka e gjitha shvitë marë në shtetër antarë në familjën evropiane. Është ekonomia ajo që i bashkon, është ekonomia ajo që i minimizon tensionet radikale dhe është do të ekonomia dhe qytëshmëria ekonomike që kryon një kontinuitet dhe e forcon të qendrët Evropë. Pra në tyre një tash zhvillohet për vojnë të reja. Falemderit. A nëse registrus eventore, dhe veç anë ti, sektorit, do të ekonomia dhe qytëshmëria ekonomike që kryon një kontinuitet dhe e forcon të qendrët.